Reperi i njohur Stresi ka zgjedhur t'i jap fund zhormës së përditshme dhe të fokusohet vetëm tek krijimtaria e tij. Ai ka gjetur streh në jug të Shqipërisë, ku po kalon kohë të izoluar për të punuar pa ndërprerje në projekte të reja muzikore. Ky karantinim artistik po i sjell frytet e para, duke i dhënë mundësinë për të krijuar muzikë të freskët, por gjithashtu për të reflektuar mbi një periudhë të rëndësishme të jetës së tij. Një frymëzim i veçantë për Stresin ka ardhur nga Casey, ish partnerja e tij. Ajo ka ndarë me Gjeksit një bisedë private mes tyre në WhatsApp, ku Stresi i dërgon 3 demo të reja muzikore dhe i tregon se ato janë frymëzuar nga ajo. Tek të treja këngët më ke frymëzu, ka shkruar Leperi, duke treguar hapur ndikimin e Caseyt në këtë krijimtari. Casey ka pritur me humor këtë dedikim dhe ka bërë një shaka në lidhje me emrin e saj, duke thënë se në një nga këngët e ka dëgjuar të përmendet. Kjo bisedë konfirmon se, edhe pse tashmë të ndarë, ata kanë mbetur miq të ngushtë dhe vazhdojnë të mbështesin njëri tjetrin. Tani mbetet vetëm të presim publikimin e këngëve për të dëgjuar se si kjo histori e tyre do të shfaqet në muzikën e Stresit.